Gjermania ka ofruar ridislokim të sistemeve të mbrojtjes ajrore Patriot në vendin antare të NATO-s Poloni në nisje të fillimit të vitit të ardhshëm, njoftoi Ministria e Mbrojtjes së Gjermanisë. Në deklaratë thuhej se këto njësi mund të vendosin deri në 6 muaj. Me këtë mas, ne mund të mbrojmë një qendër logjistike në Poloni që ka rëndësi të madhe për dërgimin e pajisjeve në Ukrainë, tha ministri i Gjermanisë Mbrojtjes. Homologu i tij polak përmes një postimi në rrjetin X tha se Varshava e mirëpret vendimin. Gjermania dislokoi 300 trupa dhe 3 sisteme Patriot në Poloni nga fillimi i janarit deri në nëntor të 2023-shit. Ndërkohë kancelari gjerman Olaf Scholz zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky, të cilin siç tha e siguroi se Gjermania do të vazhdojë mbështetjen ushtarake për Ukrainën. Kjo ishte biseda e tyre e parë zyrtare që pasi Scholz bisedoi me presidentin rus Vladimir Putin gjatë këtij muaji. Një zëdhënës i qeverisë gjermane tha se biseda ka qenë konstruktive dhe se presidenti Zelensky e ka falendëruar qeverinë gjermane për ndihmën ushtarake, veçanërisht për mbrojtjen ajrore. Në Ukrainë, një ditë pas sulmeve masive ruse ndaj infrastrukturës energjetike, ekipet po punojnë për riparimin e dëmeve. Më shumë se 1 milion banor mbetën pa energji, si pasojë e goditjeve me dronë dhe raketa nga Rusia ndaj rrjetit elektrik të Ukrainës.